Welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jemi edhe sot me një video tjetër, një video që kemi filluar tani për prezantimin e disa barkegve të cilët do të jemi me chilling me to dhe do të bëjmë kështu provat e tyre sa i përket edhe kësaj këti vlogët të cilët do ta bëjmë në pas Valentine's Day Weekend, shu se që ka përqy dhe tani kemi një tjetër video të cilën do t'ju prezentujmë disa kejka. Shikon, këtu janë kejka kështët të cilët unë do t'ju prezentoj tani. Shu se pa humër ku, po vazhdojmë. Tani shu se që është më mirë, se ishim shumë larë dhe kishte shumë dritë. Shu se po vazhdojmë tani t'ju prezentojmë bar kejkat. Bar kejk with chocolate, me chocolate. Kjo është një bar kek me çokolat. Kurse kjo tjetër është një bar kek me karamel. Shiko, kjo është me karamel, kështut. Kemi një cake bar, apo bar kek me strawberry. Ja ku është edhe kjo me strawberry. Kemi një tjetër bar kek përsëri me çokolat, por një formë tjetër si kek kështut. Ndrysha. Kemi You and Me 2, shiko, si chocolate, si kek me këtë dejtia këtu. Pasaj kemi Majestic me coconut, Majestic me coconut, të cilët do t'ju prezentojmë, edhe këto të shohim se apo ju pëlqen apo ju. Pasaj kemi një mini mine Jasmine. Një sandwich, edhe kjo më duket interesant, kështu të shohim se sa është e shijshme apo jo. Pastaj i kemi një dy copa tjetër mini play for strawberry dhe mini play banan. Domethënë ja janë këto të gjitha, të cilët ne do t'i prezantojmë tani një nga një. Po vazhdojmë, nuk e di, është mirë me këtë bar cake çokoladë. Shiko se sa interesant. Dhe sa mirë. Mmm, ashtë e shuajnë. Kjo është kënë me kafe. Me pëj kafe, një qëllat fantastika. Kurse tani kemi bar kek me karamel. Ashtë i kënë. Bar kek me karamel, edhe kjo. Edhe kjo shumë me kafe. Super, e mirë. Fanta, shtikja në të shka. Me kafe, dhe me thonë këto të dy janë shkojnë. Ja ku i kemi tani prezentimin Kick Break apo Bar Kick përsëri me çokolat, po në këtë formë tjetër tani. Shiko se sa interesant është. Mi. Marvo. Si dezert. Fantastika. Kështu tani e kemi cake break me strawberry. Kjo do të jetë e mirë. Me strawberry. Arrume këshme, dhe fantastika. Shumë super. Po, edhe këto dyja ishën fantastika. Ja ku i kemi tani prezentimin e Majestic me coconut, të cilat ofyri, shiko se sa interesant ishë. Mi! Shumë interesant dhe shumë e mirë. Aja, shiko. Numa, nja. Shumë fantastika. Majestic for me coconut. Kurse tani e kemi Jasmine. Mini mine. Me këtë të shumë një mini sandwich. Shumë?
Fantastic! Fantastică! Cum e arom? Banane! Fantastică edhe këtu! Se tani kemi prezentimin e këtyre, You and Me, X2, si double, me dy cupa. Shiko se si ishim, si fantastike kështë, njërën të aprullu e. Edhe kjo mund të jetë me kafe, mund të shkanë me kafe. Fantastika. Kështë tani kemi prezentimin e këtë mini play me strawberry. Të vogla. Edhe këtë me një kafe italian, kafe me mini kafe italian. Fantastike. Edhe këtë të fundit lart. Mini play banana. Banana. Zahvesh. Edhe kjo. Fantastike. Era banana është nuk ka. Sëna. Dalimi në mes të këtyre dyjave. Banana edhe strawberry. Wow. Fantastike ishe. Duhet t'i provoni që të gjitha për muk noq. Pra, kjo ishte e tëra. Saj përket edhe kësaj video. Shpresoj që ju ka pëlqyer dhe kemi mbetë të kënaqur me gjithë këto prezentime dhe gjithë këto barkik, çokoladat të vogla, e shumë e shumë gjona të tjera për muk noq dhe me kënaq shpirtin. Kështu që i kam unë këtu të gjitha tani, do t'ju tregoj se si janë edhe njëherë. Shika. Wiu! I kam këtu plot të cilat i kom bo dhe i kom prezentu të gjitha. Dhe kështu të përfundojmë këtu me kaq, duke u po me një video tjetër. Gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, bëni subscribe për më po të gjitha videot e mia në kanalën tim në Alexander Video. Dhe këtu janë vlog Februari.